Edhepse Kryeministri Edi Rama premtoi dyherë se amnistia fiskale do të kalonte brenda këtij sesioni parlamentar, socialistët në Komisionin e Ekonomisë kërkuan shtyrje të projekt ligjit për në shtator. Deputetët e opozitës e cilësuan këtë si tërheqje të qeverisë, ndërsa kryetaria e Komisionit e Ekonomisë Milva Ekonomi dhe deputetja Evis Kushi thanë se po kërkohet më shumë kohë për të marrë një dakordsi më të gjerë. E mbështet të tërheqje të qeverisë edhe them që ose duhet jetë i mirë menduar dhe vërtet konsensualisht, politikisht si ligj, ose ndryshe ai nuk qëndron. Nuk ka të bëj fare me tërheqje, ka të bëj vetëm me profesionalizëm dhe me seriozitet. Ministre e Financave Anila Dena i tha se gjatë muajit gusht do të punohet me grupet e interesit për aktet nënligjore. Aktivi publik është bërë që ditën e parë me të gjithë grupet e interesit që në mënyrë të drejtë për drejtë kanë sjellë komentet e tyre. Unë ndërkohë kam ngritur ekipet në ministri për të bërë draftet e para të projektakteve të cilat janë bajlot ose themi aktet nënligjore në zbatim të këtij ligji, që të përfitojmë muajin gusht dhe të kemi edhe këto në konsultim publik. Nga amnistia fiskale parashikohet të përfitojnë të gjithë individët dhe subjektet që kanë para jashtë sistemit bankar, duke i deklaruar ato vullnetarisht brenda një afati një vjeçar. Por si që ka bërë të ditur kryeministri, nga kjo nuk përfitojnë politikanët dhe ata që i kanë përfituar pasurit nga krimi.